Pengesat politike për antarësimin e vendit në organizatat ndërkombëtare e kanë ngulfatur edhe nevojën e vendit për standardizim. Pavarësisht kësaj, Agjencia e Kosovës për standardizim vazhdon luftën për plotësimin e nevojës së vendit për standarde. Kryeshefi i Agjencisë së Standardizimit Hafiz Gara ka thënë për televizionin se standardet krijojnë besim dhe se kjo agjenci ka arritur t'i draftojë dhe t'i miratojë si standarde kosovare rreth 9000 standarde europiane, të gatshme për t'i shërbyer publikut të gjerë dhe në veçanti bizneseve. Njërin nga shënimet e standardit është edhe që të eliminoj barierat teknike të tregtisë. E përmenda jo rastësisht solidin, por për plot tjerë eksportues kosovar i eliminon të bariera pikrisht duke shfrytzuar standardin. Dhe ma standart është pasaporta ma mirë produktit që të cirkulloj lirisht. Burim Pira i njësi çështjeve ekonomike, thotë se shumice e kompanive kosovare i plotësojnë standardet për të eksportuar produktet e tyre, por si pas ti ka produktet të cilat nuk mund të eksportohen, edhe pse i plotësojnë ato standarte. Shumica kompanive të mëdha dhe të mesme kanë kaluar tani më në procesin e standardizimit të punës së tyre, pasi që standardizimi ka rëndësi shumë të madhe në funksionimin e një kompanie, sesa ka ndikimin në blerësit potencial të produkteve të kompanisë. Është me interes të kompanive që mendojnë të zhvillohen më tej, që të aplikojnë standarde të cilat ju mundsojnë kontroll të cilësisë së punës dhe shërbimeve që kanë, gjithashtu edhe kontroll të cilësisë së produkteve që ato ofrojnë. Ndërsa Arif Elshani thot se asnjë produkt i kompanive kosovare nuk mund të plasohet në Bashkimin Evropian pa i plotësuar standardet të cilat kërkohen. Puna e standardizimit nuk shkon shpejt, por shumë kompani po standardizohen, po fillojnë që ti dhon produktet e veta të standardizuara dhe ti nuk mundesh asnjë produkt të qitës në Evropë nëse s'e ke standardizuar dhe të ke qitë CEN e certifikuar që është produkt për Bashkimin Evropian. E Ibrahim Rexhepi thotë se nëse kompanitë tona nuk aplikojnë standardet të cilat kërkohen nga Bashkimi Evropian, atëherë është i kotë synimi i tyre drejt tregut të BE-s. Është problemi i cilit çfarë standarde i aplikohen, dhe janë standarde kompatibile me standardet që kërkon Bashkimi Evropian. Se përmbyllja ajo është e kotë nëse ata nuk bëjnë standardizimin dhe nuk i aplikojnë standardet, është e kotë përpjekje e tyre për eksport. Me rritjen e kërkesave për standarde është shtuar edhe nevoja e draftimit të ligjit të ri për standardizim. Në përmbushje të kërkesave të kohës, Agjencia Kosovare për Standardizim tashmë ka hartuar një projekt ligj të tillë në përputhje me ligjet e Bashkimit Evropian.